një arsye, po e thunë ju. Pse po vënohen atëherë? Nuk e di, këtë qështje duhet ta apys një prokurorin e vendit. Duhet të apys një personat përgjegjës në prokurori të cilët janë duke vënuar procesin. Unë nuk shohë arsye, nuk shohë asë një arsye. Nuk është që s'ka fakte, nuk është që nuk dihen njerëzit që kanë qënë akter të 24 shtatorit, nuk është që nuk ka punuar policia në drejtim, prandaj ndaj tani prokuroria duhet nga të regoj po vënohen. Gërvala, uh, thash, në zonë e thash edhe në fillim të prezentimit që viti 2024 uh, nisi mirë. Dhe nëse funksionoj me logikën dita e mirë shqiet më nxesë, në viti 2024 dhe do tjetë një viti mirë për Kosovë, nuk do tjetë si 2023 shi që kishim um, trajike, drama, uh, në gjarje tragike e drama, specifikisht në verju e Kosovës, fillojme liberalizimin e vizave, me njojnë e pasaportave nga ana e Spanjës. Dhe e Rumanis. Dhe, dhe e Rumanis. U uh, vizat me Emiratet e Bashkuara, uh, një mision i veçan diplomatik do tjetë uh, si mas uh, një deklarimit nga ana e prezidenzës në Vatikan. Mm. Um, Cile është agenda diplomatike uh, e Kosovës këtë vit? Jeni kritikuar shpesher për mos sjellje të njëjave të reja, mos antarësim në organizma ndërkombëtar dhe ju shton që po, kjo është progres, kjo e pasaportave uh, me Spanjë <coughs> e Rumanisë dhe të tjera, por nuk është shumë e rëndësishme sa çdo duhet të ishte në një tre vjeç një qeveri. Po tani se cili proces e ka rëndësinë e tij. Nuk mund thua që liberalizimi vizave, lëvizja e lirë për qytetarët e Republikës Kosovës në gjdo shtetë evropian, që është një gje e parëndësishme. Sepse në anën tjetër, po të mos ishte realizuar në këtë janar, institucionet e Republikës Kosovës do të ishin kritikuar ashpër për pa në um, në qështje në realizimit të lëvizjes pa viza për qytetarët e Republikës tonë. Pra ndaj liberalizimi vizave është një suksesi madhë, sidomos për qytetarët që lëvizin lirë. Do të kryoj mundësi të mdha, jo vetëm për të vizituar familjarët, por edhe për kategori si studentët, bizneset dhe të tjera, do tjetë një mundësi e madhe për të lidhur kontakte, për të forcuar qoftë bizneset, por edhe studentët për gjetur mnyrat të reja qoftë edhe për punë sezonale të cilat në mbetet në mënyrë bilaterale, e, qeveria me shtetet të tjera t'i organizojnë, për studentët shumë gjëra fjeshtsohen në Levizien pavizat. Medonim që ka qenë merite edhe qeveri stuaj qështë e liberalizimit, sepse e, është tonë që kriteret janë përbushën nga qeverit e kaluara. Po, po të ishin përmbushur kriteret nga qeverit e kaluara atëherë të redut kështë ndodhur liberalizimi i vizave. është shumë e vërtet që e, kriteret teknike dhe administrative janë plëcuar që në vitin 2018. Jo vetëm që janë plëcuar, por janë biplëcuar. Qërë kërëj për ju atë? Por, por ka zjatur edhe 5 vite dhe risa ka hyrë në fuqi liberalizimi i vizave. Mendoj që e, më e rëndësishmja që farë ka ndodhur në Republikën e Kosovës dhe që e ka mundësua liberalizimi i vizave, ka që vota e 14 shkurtit 2021. Pra, një vot që nuk është nuk ka qenë vot e zakonshme qytetare, po që ka qenë një referendum kunder krimit dhe korupcionit në vendit tonë. Unë mendoj që a e ka qenë mesajji mëjë rëndësishëm për të gjitha vendet që kanë qenë skeptike. Ajo qëfar pësoj më vonë rezultatet e dukshme në luftimin e krimit dhe këtë korupcionit, reformimi institucioneve, progresi i dukshëm në, në sistemin, në, në institucionet tona, por një edhe forcimi sundimit ligjit, ka për